Sot, ne do të udhëtojmë përmes fotove që do të ju lënë me frymë të mahnitur. Duhet të shikoni këto foto një herë në jetë. Një fotografi profesional ka aftësinë të kapë qasin e përkryer, duke e shndëruar atë në një mrekulli vizuale. Çdo foto që do të shohim sot është një prej tyre. Një foto e mrekullueshme në një ujvar që rrjedh si qumështi. Kjo është krijimtaria e natyrës në formën e saj më të bukur. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh dimëror. Të gjitha elementet e kësaj fotoje janë të përsosura deri në detajet më të vogla. Një peizazh i mrekullueshëm i detit në mozg. Kjo foto është e gjallë dhe përcjell ndjesinë e paqes dhe harmonisë. Një foto tjetër që do të shikoni është një rrugë e fshehur me spyjeve të gjelbëruara. Kjo foto ju merr me veten në një udhëtim imagjinar. Një foto e mahnitshme e qiellit plot yje. Një pamje e tillë është një përmbledhje e mrekullisë së universit që na rrethon. Një peizazh i përkryer i një liçeni të qetë. Kjo foto përcjell ndjenjën e qetësisë dhe harmonisë që mund të japë vetëm natyra. Një foto e mrekullueshme e një fush me lule. Kjo foto është një simbol i rinisë dhe bukurisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një mëngjes dimëror me dëbor të bardhë. Kjo foto sjell një ndjesi të paqes dhe të qetësisë. Një foto e mahnitshme e një peizazhi me mure guri. Kjo foto është një tregues i historisë dhe kulturës së një vendi. Një foto tjetër që do të shikoni është një plazh i bukur. Kjo foto është një simbol i lirisë dhe çlirimit. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi natyror. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe harmonisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një pyll me pemë të mëdha. Kjo foto është një simbol i forcës dhe rezistencës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një peizazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme e një peizazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës.
Një foto tjetër që do të shikoni është një pejzazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme në një pejzazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një pejzazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme në një pejzazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto tjetër që do të shikoni është një pejzazh me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës. Një foto e mrekullueshme në një pejzazhi me pemë të mëdha dhe të gjelbëruara. Kjo foto është një simbol i bukurisë dhe gjallërisë së natyrës.